E pra mi që vazhdojnë dhe më tutje të qëndroni me emisionin e pas mëngjesit. Pra falemderit për të gjithë ju që keni përzjedhur televizionin Koha për të kaluar këtë paradite së bashku me neve. Kemi ndjekur kështu blokun publicitar të radhës, ndërka që në vazhdim do të fokusohemi tek rubrika me të ftuarin. Do të diskutojmë për çështje që kanë të bëjnë me situatën aktuale politike në vendin tonë, në Shqipëri, në Kosovë dhe gjithandaj ku ka shqiptar. Është privilegj dhe kënaqësi që sot të kemi të ftuar në emision publicistin dhe shkrimtarin shumë të njohur, zotri Petri Itmenaj. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe ju uroj si televizion që të keni vazhdimisht suksese për informimin e sakt të popullit shqiptar. Faleminderit. Në fakt do të diskutojmë për çështjet që pak më herët i theksova në fakt, por fillimisht cili është mendimi juaj, si vlerësoni në fakt shqiptarët sa janë afër dhe larg njëri tjetrit në për vende të ndryshme ballkanike? Prej kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë, ku shumë media, gazetar, analist e theksuan atë si një referendum për bashkimin kombëtar, gjërat kanë nesur përmbar, pavarësisht nga pengesat që dihet se do të jenë derisa ne si popull të futemi në bashkimin evropian dhe këto pengesat e kufive të bjenë. Naturisht, kufit nuk përbëjnë sot në i penges madhe, por si do qoftë, kemi eksistencën e shtetit shqiptar, Maqedoninë me shqiptar, Kosovën një shtetëri dhe njëkohësisht në Preshev, Malzi, Çamri, kemi kudo shqiptar, të cilët nuk e kanë më vështirë të lëvizin të vëllezërit e tyre si që kemi pas për para zhvillimeve demokratike. Po, në fakt, de facto dhe de jure shqiptarët janë të ndarë në dy shtete, në shtetin e Shqipërisë dhe atë Kosovës, që këy fundit bën përpjekje për njohje ndërkombëtare. Si vlerësoni, domethënë, analizat e tilla dhe çfarë mund të na flisni më tepër në këtë drejtim? Tash në politikën globale flitet për ne shqiptarët që do të jemi bashkërisht në Evropë. Edhe sillen shembuj të ndryshëm në Evropë se si populli gjerman për shembull është një popull që shtrihet, ka Gjermanit që u bën një, ka popullat Gjermanit në Zvicër, po kanë dhe një shtetë Austrinë që është me Gjerman. Dhe në këtë aspekt, më thënë, rreth këtyre mendimeve, rreth këtyre pozicioneve, diskutohet që edhe në ne shqiptarët të kemi dy shtete nuk është keqë. Dhe vazhdimisht, më thënë, ka pasur njoje të shtetit më të ri të Kosovës, por kohëve të fundit ka mbetur. Dhe si pas analistëve amerikan, kjo mund të zgjasë për arsye sepse duam s'duam neve, bota vazhdon të jetë e ndarë si pas konferencës e Jaltës. Pra duam s'duam neve, Amerika ka përkrasit e vetë, Rusia ka përkrasit e vetë, Kina po kështu. Dhe ato vende që nuk e kanë njohur Kosovën, janë kryesisht vende që o i përkasin anës kineze, o i përkasin anës ruse. Pra, në njohjen sa më shpejt të Kosovës në OKB, ka vështirësi. Dhe mënyra tjetër e njohjes shtetit Kosovës është në Këshillin e Sigurimit. Por dhe aty ngec problemi. Për arsye sepse si Kina, ashtu dhe Rusia, kanë veton e tyre. Pra në këtë drejtim, shumë duhet punohet që Kosova të gjejë njëherë një përkraje të brendshme. Kosova të luftoj për ta bërë brenda shtetit njëherë dhe pastaj naturisht do të gjenden miq, do të gjenden shtete mike që ta njohin. Edhe ndërkombëtarisht. Fakt për çështjen e Kosovës dhe në lidhje me demarkacionin me Malin e Zi, do të flasim edhe në pjesën tjetër të emisionit, por fillimisht do donim të ndaleshim pak tek shteti shqiptar. Domethënë si vlerësoni sidomos ligjin për miratimin e ligjit për reforma në drejtësi? Përgjithsisht ngecja e reformave për të futur në Bashkimin Evropian ka ngelur tek drejtësia. Dhe me
ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, kaloi ligji në tërsi, ka kaluar dhe një ligji veçantë për zgjedhjen që duhet bërë prokurorëve dhe gjyqtarëve, dhe janë edhe 6 ligje të tjera që deri në fund të këtij muaji duhet të përfundojnë me qëllim që të filloj zbatimi në praktik i ligjit. Por kjo nuk është thjesht kërkesë, se është një kërkesë që e ka në Bashkimi Evropian, e ka Amerika. Problemi i vendosjes së drejtësisë është një gangren që duhet se zbën të kurohet, dhe kjo është kërkesë jo vetëm, si që thashmë lart, e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po është edhe të popullit që ndeshet çdo ditë në problemet dhe zvaritet nga njëri ngjyqje dhe nuk gjendet asnjëherë dhe mbrin problemit pastaj të vetëvendosin njerëzit me mënyrën e tyre për të zgjidhur problemin. Dhe fakti, më thënë, që kemi vrasje, kemi rëmbime, kemi, kjo është ajo sepse, më thënë, drejtësia nuk i jep drejtësi. Kjo është për çështjen e Shqipërisë, por për Kosovën, do me thënë, është aktuale çështja e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi. Si mendoni, cili është vlerësimi juaj, si do të përfundoj kjo çështje? Tash, para dy ditësh ka një deklarat të kryeministrit malezes që thot që çështja e demarkacionit nuk është çështja jonë, është çështja e brendshme e Kosovës. Dhe me sa di unë, nga njerëzit që janë marrë me këtë problem, është çështja që Shteti Malezes nuk ka pasur asnjë lloj interesimi për këtë çështje. Vetëm u ka thënë që i bëni ju dokumentat, siç e kemi në ish Jugosllavinë, dhe ne dakord jemi. Edhe me shikojmë aty, më thënë, aty është bërë një gabim, pse është bërë qysh tek, derisa edhe e hoqën në parlamenti si ligjë, më thënë, për ta si në arendi ditës, besoj se edhe aty do ta ketë parë që është bërë një gabim, dhe ma do mëndja që duhet të regulohet dhe do regulohet. Sepse neve që e njohëm vendin atje, ka fshatar që këtej kanë shtëpin, ndërsa tokat i kalojnë tashti i kalojnë Malinezi. Është diçka që është absurde, më thënë detyrimisht njerëzit që janë marrë me këtë problem, që kanë vendosur kufin e kanë bërë ato ligjet, nuk janë konsultuar me, dhe ndaj është thënë dhe thuhet gjithmonë një ligj që të vendoset njëherë duhet të bisedohet me ata të interesuarit. Ndërsa aty si duket s'është biseduar, dhe ne dalëm në shumë familje që tokat shtëpiti kanë Kosovë, tokat do të ngarëse zbatojë demokracioni, do të ngelen në Malinezi. E pa drejtë kjo. Po kam besim që do të zgjidhet. Edhe kjo çështje. Fakt, biseduam për Shqipërinë, Kosovën, do doja pak t'i kthehemi aktualitetit në vendin tonë. Ju dim që nga viti 2001 jeni domethënë në Maqedoni, si e vlerësoni situatën aktuale politike në vend, edhe në ç'drejtim duhet të ecin shqiptarët për të qenë barabartë me shumicën maqedonase në vendin tonë? Për këtë problemi unë kam folur shpesh, kam shkruar edhe dy libra për këtë çështje. Shqiptarët e Maqedonisë para sfidash për identitet dhe dilemat e integrimit Maqedonisë dhe shqiptarët. Pra, që në rreth vitit 2008, unë kam parashikuar se si do të vende problemi. Askush nuk ja nje të drejta të tjetrit, të paktën në Ballkan, pa i kërkuar ato me ngulm. Neve i kërkuam sa kohë me fjalë, më thënë, në ish Jugoslavi, kërkuam deri në 2001-shin me krimin e shtetit të Maqedonisë, nuk na i dha njeri, dolëm me armë, me gjithë se me armë nuk kërkohen të drejtat, por, më thënë, kur vete atje ku s'mbamë, më thënë, detyrimisht, por pam që 4 vitet e para pati një interesim të përbashkët, jo se kush e di të madh nga ana e pala Maqedonas në LSDM-ja që ishte atëherë në pushtet, por ndoshta dhe presioni ndërkombëtar ishte atëherë më i madh dhe detyrimisht disa nga ligjet, kërkesat e marrëveshjes së orit u zbatuan. Ndërsa me ardhjen e VMRO-s në pushtet, u pa një regres. Më thënë që me botimin e enciklopedis, më thënë që i quen të shqiptarë të ardhur, ardhacak, edhe plot gjare, të mos t'i nëmëroj, deri të këshkupi 2014, ishte një veprim, më thënë, anti-shqiptarë, mos përmënd pastaj edhe në gjarjet që nga
Brodeci, kjo në së fundi Kumanova, që janë në ngjarje, dhe më thënë, që kërkojnë që Shqiptarët të acarojnë, Shqiptarët dhe më thënë të dalin jashtë kontrolit dhe të dalin në sytë botës ashtu si nuk janë. Ne nuk jemi, më thënë, kom që bëjmë sherre, ne jemi kom që jetojmë në trojët tona dhe në këtë aspekt, më thënë, nuk ka ecur puna siç duhet, ashtu siç e kërkon marrëveshja orit, nuk ka ecur. Disa përparësi, disa pika janë vendosur. Më thënë, është krijuar një bazë, një themel i mirë, por vetëm me bindjen tonë, vetëm me dëshirën tonë, vetëm me mundësin tonë të neve si shqiptarë, nuk mundet ecet para. Sepse shikojmë, dhe më thënë, që pala Maqedonase në çdo aspekt, dhe më thënë, sa ne kryem një veprim të mirë, më thënë, buzqeshim pak, ata mundohen, më thënë, që ne si shqiptarë të najshojnë buzqeshin. Më thënë, ata gjithmonë vazhdojnë të ushqenë ndjenjën nacionaliste dhe shikojmë të ashtinë, më thënë, pregatitjen e dy partive, Maqedonase, dhe më thënë, që të vinë njëra dhe vinë tjetra të gjitha, dhe më thënë, fitoren e mbështesën të antishqiptarizmi. Sa më antishqiptarë të jetë, aq më shumë do të ketë njësë mbrapa vetes. Në këtë aspekt, ne nuk duhet të shikojmë të metëm gabimin vetëm të kata. Dhe duhet të shikojmë dhe të këvete, të këneve, dhe shpesh kam publikuar në shtyp artikuj të mi të cilat në thelb përbëjnë atë që ne shqiptarët në Maqedoni, si ku do edhe në trojët e tjera, duhet të bashkojmë. Duhet të shkojmë larkë për qarjeve. Mos bëhemi vegla e të huojve. Qoftë e partive politike Maqedonas e këtu, por qoftë e shërbimeve sekrete të cilat e nëzorën kokën mësë miri në njarjet e Kumanovës. Pa. Më thënë, qarqet saktuara mundohen që ne shqiptarve të na armisojnë sa më shumë me Maqedonët. Po, do të menaj, do të një pak të ndalim të këqështja e shëjtërimit të nënës Teres. Dhe më thënë, si e, cili është opinion juaj në këtë drejtim nga në e Akademisë Maqedonisë? Nën Tereza është nëna e gjithë botës. Kuptohet dhe ne shqiptarve. Mirë po, me gojnë e saj, me shkrimet e saj, ajo e ka deklaruar se qarë është. Pa. Dhe e thotë, jam qytetare Indis, në Kalkut, dhe vëndë, më thënë, odina ime, prearje ime është shqiptare. Nuk ka rëndësi, më thënë, të ashtë se ku ka lërë, mund të këtë lindur në bje fjala edhe në Francë, po ajo ka lërë në Shkup, është ka qenë banore Shkupit, dhe të cila u pa qartë edhe në shkrimet, edhe në ato që tek në gjatë në shëntërimit që u quajtë, më thënë, nga Shkupi, lindur Shkup të Shqipërisë. Ta shti, nuk është era e parë që Akademia e Shkencave Maqedonase i bën këto gjëra. Me shaka shkruan dhe njëri në Facebook, thot, ne na morën Aleksandrin e madh, thot, 2 metra burë, thot, jo nën Terezën që ishte shkurtër. Atyre nuk u vjen në rënd. Ata janë përballë të gjithëve. Edhe faktin, më thënë që Maqedonia është kështu si që është. Është në radhë parë defekti tyre. Ata nuk dinë se ku shkojnë. Në mëngjes janë sërb, në drek Maqedon, dhe në darka ku kanë pirë në një godë raki, apo verë, bëhen bulgar. Nuk kanë, më thënë, ata akoma kanë probleme me identitetin. Kështu që ne nuk duhet me rakosemi se shtonë ata. Por, kam mendimin, dhënë, që historianët tanë, më me kompetencë, duhet që në gazetat tona, në mediat e tyre të këmbgulin dhe të tregojnë në realitetin. Pavarësisht se shton ata, kjo nuk është shumë interesante më për neve, sepse çdo gjë ata mundohen të na mohojnë edhe. Por problemi ne duhet ta shohim te vetja. Ne duhet të shikojmë që të jemi të bashkuar, sepse shikojnë në portale të ndryshme ka që flasën jo mirë për nën Terezën. Kusht ashtu. Duhet të dim
atë që thot Katane, që Skënderbeu dhe Nën Tereza, tash i Shën Tereza, janë dy shtylla të kombit shqiptar. Pavarësisht se jemi musliman, katolik, ortodoks apo bektashi. Nën Tereza është jona. Nën Terezën e do bota. Prandaj ne kemi, më thënë, se ku falemi tashti. Ne kemi Shën Terezën. Kështu që meraku jonë duhet të jetë në atë drejtim që ne të bëjmë punë të vogla, sepse sasili si individ nuk jemi gjendje të bëjmë punë të mëdha, po duke bërë të gjithë punë të vogla, do të bëjmë një punë të madhe që kombi shqiptar, sipas ides së bashkimit kombëtar, qoftë në Evropë, apo qoftë midis njëri tjetrin, çështja është që këto të kalojnë me punën tonë të ndershme, me punën tonë të sinqert, me dashurin që Nën Tereza na ka ushqyer, që dhe që ne duhet ushqejmë për njëri tjetrin. Po, dhe mbi gjitha ajo ka thënë, domethënë që ne nuk mund bëjmë punë të mëdha, por punë të vogla me dashuri të madhe. Pikrisht. Zoti Mena, faleminderit shumë që ishi pjesë e misionit tonë, ishte vërtet kënaqësi një bisedë kanë me ju. Faleminderit. Faleminderit. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin, ndërka që në vazhdim ftoj regjin që t'jekim pamjet pa koment apo ngjarje të pasakonta botërore. Le t'i ndjekim.